Me rastin e 16 vjetorit të rënjes së dëshmorit Mujdin Aliu, sot bashkësia lokale e fshatit Poroj, në mënyrë të organizuar ka bërë homashe në varezat e dëshmorve të këtij fshati dhe tek busti i dëshmorit Mujdin Aliu. Nga bashkësia lokale thonë se ata ndjehen krenar që në mesin e tyre ka pasur një djalë që ka ditur që t'i dalë Zotat Dheut në raste kur ka pasur nevojë. Para të pranishmeve një fjalë përshëndetse, mbajtja antari i bashkisë lokale Kasam Zeineli. Ne jemi të nderuar dhe të privilegjuar që sot ju kemi të gjithëve juve në fshatin tonë, ndërsa sigurisht kësaj dite madhështinë ja shton momenti dhe personaliteti për cilin ne sot gjendemi këtu. Emri i Mujdin Aliut dhe 16 vjetori i rënjes tashë sa kohë janë mësimi më i mirë për gjeneratat e Porojit, por edhe më gjerë. Ai është më frymëzim për gjithë shqiptarinë. Gjithkund ku është dëgjuar emri i tij, ndërsa besoj se nuk ka shqiptar që nuk e ka dëgjuar këtë emër. Të nderuar, ne fshatarët e Porojit jemi krenar dhe mburimi që në gjirin ton lindi dhe u rrit një djalosh si Mujdini, por jemi edhe shumë të sigurt se Mujdina kemi plot edhe sot ndër ne që mund të mos i njohim, por që janë po aq të gatshëm të flijohen për atë dheun dhe për flamurin ton, njësoj si Mujdin Aliu. Kjo dëshmua veç mas në luftën e vitit 2001, kur të rinjtë e Porojit nuk hezituan të dëshmojnë se amaneti i Mujdin Aliut dhe porosia e babqërimit nuk kanë përfunduar në këtë rajon. Lavdi dëshmorëve. Sot është 16 vjetori i rënjes së dëshmorit të kombit Mujdin Aliu nga fshati Poroj në uniformën e ushtrisë lirimtare të Kosovës në betejën e Kosharës.